Për problemet e qytetarëve dhe duke marrë parasysh që kemi kaluar një javë të mbushur plot me përmbytje, do të ishte mirë që dhe Ministri i Mbrojtjes ta thrisni dhe të ishte këtu, se kolegët që do të diskutojnë, do duhet që dhe ministrat të japin përgjigje, sepse është bëhet disa ta herë, kur është verë, marrim flak, kur bin 2 pika shi përmbytet i gjithë vendi, dhe ta dim se sa duhet jetë temperatura që të funksionojë qeveria. Dhe në bashkim edhe të kolegëve zotit Leskaj dhe zotit Luan, ato minutat, qofse ka i dakurtësi edhe me kolegët, mund të shtohen. Nuk ka nevojë as të mblidhet kryesia apo të bëhet një gjë tjetër, se ne këtu për ato PPP-t flasim nga 20 minuta. Për ato koncesionet flitet për një 20 minuta. Një herë që e kemi për të folur për hallet e qytetarëve, u lemi 140 deputetëve 4 orë. Tani ne takojmë sa qytetarë që kanë halle. Ju mbase takoni ato që i kanë pa halle. Por këta tonët kanë nevojë dhe kanë shumë probleme, se janë përmbytjet, është bujësia, është krimi, janë një sër gjërash, është ekonomia. Tani 4 orë të ndajnë 140 deputet, nuk më duket serioze. E në fund ditës ky parlament, nëse nuk merret me problemet dhe shqetësimet e këtyre qytetarëve, më mirë të mbyllim dyert e parlamentit dhe mos vim fare këtu, se për dëgjuar njëri tjetrin kot, nuk mendoj që ka në interes në një qytetar. Prandaj, nëse ju keni qoftë edhe një mundësi, mos bëjmë që këtu nuk lëvizet rregulloria, se këtu shkelet ligji dhe nuk pyet njeri. Ne jemi shtet që kemi ndetur pa gjykatë kushtetuese 4 vjet dhe nuk bëhet problem nëse ka një ndryshim rregulloria sot për t'i dhënë ca minuta më shumë qytetarëve që të dëgjojnë për hallet dhe problemet që kemi marrë. Aq më tepër që kemi kaluar një javë ku gjithë shqiptarët po humbin shtëpiat se po bie shi. Jo vetëm kaq, po na shkulen gjithë rrugët. Po na bien gjithë rrugët se po bie shi. Jemi vetëm vend botë që na prishën rrugët se bie shiu. Tani, atë zonjën e kemi të pezulluar, po dikush do në japi llogari për këto rrugët? Prandaj të japim pak më shumë kohë, të vinë dhe ministrat dhe ta diskutojmë, edhe kolegët e mazhorancës, kam iden kanë ato takimet e tyre me zgjedhësit, ka në i hall ta zgjedhësit e këtyre, apo a keni zgjidh gjitha? Që ta dim. Faleminderit. Faleminderit. Nga 4 orë që parashikojmë